Po pozita duhet të jetë gjithmonë e Nuk gatshme për refuzon, zgjedhje, nuk refuzon pra. zgjedhje, zotë Rustemi, dhe këtë dua të qartësojmë edhe së bashku. Cila është mënyra që mund të shkohet drejt zgjedhjeve të reja? Ka një dakordsim mes lëvizjes vetëvendose dhe PDK-s së zotit Krasniqi për shpërndarjen e parlamentit se pritej brenda kësaj jave, por duket se asnjë veprim nuk do të kemi. Do të presim përsëri javën e ardhshme? Për vendosjen është e qartë, ka vetëm një rrugë se si mund të shkohet në zgjedhjet e parakoshme. Dhe ajo është shpërndarja e Kuvendit të Kosovës që kërkon 2/3 deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Madje në pas gjykimit të fundit të gjykatës kushtetuese të qeverisë Hoti, është e vetmja rrugë me automatizëm që në zgjedhjet e parakoshme. Opsione tjera, përveç se politikisht janë të papranueshme, të padiskutueshme për vendosjen, nuk shohim me automatizëm në zgjedhjet e parakoshme. Do të thonë, nuk bëhet fjalë politikisht për vendosjen që të ketë dorëheqje, nuk bëhet fjalë për vendosjen që ketë mocion mosbesimi apo shkarkim të qeverisë, por edhe sikur të kishte, pa shkak se janë të papranueshme për vendosjen, nuk çojnë në zgjedhjet e parakoshme. Hapin procedura të reja për veprime tjera politike. Por që ne nuk konsiderojmë asnjë arsye për dorëheqje e as më tepër arsye për shkarkim, por jemi të gatshëm për të diskutuar shpërdorjen e kuvendit nëse opozita është e gatshme.